premtova vetëm 30 sekonda publicitet, aq ju dhash, kemi për zi, si tha Edi Rama, paguhet opozita për të nxjerrë imazhin, duke thënë, duke afut kot, drog, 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 krim, krim, krim. Pra, ju që po na shihni, që jetoni në Shqipëri, e dini që në Shqipëri nuk ka drog, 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 dhe nuk ka krim, krim, krim. Ai shoku që vrau atë shokun vjer, nuk është krim. Ai që vrau nënën e vet, nuk është krim. Ai që vrau gruën e vet, nuk është krim. Ata dy të tjerë, ai rrezikun vjer që po mbronte, që e vran grabicit, nuk është krim. Shqipëri nuk ka krim. Ai 63 tonsh, tonshi, se jo kinshi, tonshi që jo kap, nuk ka drog, drog, drog. Sërsi Shqipëria është ndryshe, Shqipëria është e lullëzume, po zhvillohet, emri Shqipërisë po i shkon në gjithë botën. Nuk e dini? Për shembull, emri kryeministit ton ka arrit, këngët e kryeministit ton përkdojnë deri në Turqi në Turqi. Çfarë? Nuk e diti? Jo. Këndojnë këngë për kryeministin Turqi. Ja, shkoj, hajde, hajde, shkoj, hajde, hajde. Na kelon veç me gjethet fikut, për krytan e për kryt e këti mikut. Kënë Turqi, kënë ku kënda? Turqin përja të mëjnë! Qaj ka mik, është mik i Turqve, mik i Erdoganit. Dakor? Erdogullit apo Erdoganit? Di që, shiko. Të për nëzin imajin Shqipërisë me drog, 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 krim, krim, krim. Në fakt, ne për zhvillojemi, në fakt, kriministin tonë për e dekorojnë gjitha nej. Po, po. Si po, po? Më falë, pëse, ku e kanë dekorojnë? Oke, okay, ajte, po, po, ti për në dhe gjera si kur i di mërë burë. Oke, okay, ku e kanë dekorojnë kriministin? Hajë, ma thuj. Gjithë bota e ka marrë vesh, gjithë gazetat për shkryjnë në ismet. Që? Që po ecim për para. Bibi, bibi, do me ahullë. A, do me ahullë, po s'ke për të ahullë këtë rrallë. Ke për mësan, ku e kanë dekoru kërë ministrin? A i ishte vesh me atletë dhe nuk deshte ta merë të dekoratën. Jo, që a fut kodi. Ku e fletë Bruno, e mëse bërë një seriosisht, në gjëve Bruno, t'lutem. Bruno. Për dra. Kryeministri është dekoru dy herë këto kote fundit. Nuk e di ti? Ja, nuk e di. Ha? Nuk e di fare. Po si më burë nuk e di nëse dekoruat kryeministri? Po, gata di u në Ismet. E para punë su dekoru në Kosovë. Me dërëtet? Se di ti? Jo, sinqerisht. Po me qa motivacioni u dekoru në Kosovë kryeministri? Atë e bi që të bashkojnë Kosova me Shqipëria. Dashnojnë që a thumë. Qa fletë o Bruno? Të bashkohet Kosova me Shqiprin, për këtë do të dekorojnë. E kanë dekoru, jo do ta, jo do ta, do të ardhmen. E kanë dekoru kryeministrit. Oh, si bastet, me çfarë motivacioni? Dhe më thamë, pëse duhet dekorojt kryeministri ju në Edi Rama në Kosovë? Nuk e di. Nuk e di. Se e kam atë dhe. Prandej, hajde këtu edhe mëso. Hapi sytë, veshtë, dhe gjë, e mëso. Ja ta shojmë, me çfarë motivacioni e kanë dekoru në Kosovë kryeministrit? Për kontributin e ti për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Për kontributin e ti për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Dijatit ketë shku në luft, Rama edhe të ketë luftu me UÇK-n, gjo? Ja, me. UÇK, KUÇ, ja, ja. Se në kohën e luftë që ka kërë Ministrë Kulturët, përsa di unë, dhe? Kontribut në çlirimin dhe pavarësinë e Kosovës. Unë se majnë me dhasë në zborat me pushkë, mor burë, ku e bashim në akademitarët dhe më zborin, ba? Unë se majnë me dhe pushkë në herë, amen. Gojtë e liga, thonë, që i s'ka prek në herë pushkë me dorë. Që që s'ka pasi me kontribu në qlirime dhe në pavarësit Kosovës.
Te e thonë gojtë e liga, por ne kemi prova që Rama ka kap, e ka kap me dorë, pushken, pushken. Një ati ku jo shkën me atë e ujë, ka tonë. Ajde regjia, ma të zirë Ramin me pushken, ja! E ka kap në dorë një pushk të gjatë Rama. Në korë që ka kap, sa për me dalë në fotografi. Po aqë! O nuk e besoj se ka marrë një atë pushken, që që ka dhe me shull, i ba ka gjyëtje tek e tek. Për me shku me luftu për lirin e pavarësin e Kosovës. Më gjithate, Hashi. Hashin e njef? Po po, Hashashi. Shim, Hashashi, Shimi. E pra, e Hashimi. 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 E ka dekoru, ju thot. A dini gjo me më tregu sa bajnë këta dekoratët, ma ka sa blehe këta dekoratët, sa kështë. Kam met pa dekoratët, duhe dhe unë i dekoratët. Duhi dekoratët, ju lutën miqë që në ndishmi në përmjet ekranit e në përmjet rjetëve sociale, në shkruani, në informoni sa kushton një dekoratë. Nduhet një dekoratë. Qarë do lojt dekoratët, qoftë dhe dekorata, këtu ka pastërti shëmbullore, qarë do që djetë, në duhet një lojt dekoratët. Përveç kësaj, kriministri ka marrë një dekorim edhe në Amerikë. Po prej kuj? Prej popullit shqiptar në Amerikë. Ja! Prej popullit vla... Amerikan! Ja! Ja fute kot! Zjetë gja! Prej popullit vla... Po a kemi vlezër në Ismet? Po pa tjetër! Prej popullit vla... Kinez! Ja, po, e, kinesët janë populli motër, ja, nuk e kisha për popullin motër, e kisha për popullin vla. Italian. Ja, ata i kina dje magjesh, për popullin, nga popullin vla. Indian. Po shiko, gjua shqipe i smet. Unë e di që da shojnë telenovela indiane, po shena vlojze me indian. Edhe njerë, me popullin vla? Që s'ka vla. Që më s'ka vla? Vla, ke vla ti vla, pëse s'ke vla? Me popullin vla? Hajde, ashtë nga gjaj. Popullin vla, hajde, prunë, bëhë serios. Holandes! Inshallah, ke ti vla popullin holandes, se unë se kam. Ja, unë përja. Me popullin vla? Gjermon! Ja fute këtë, s'ke gjithë gjo, edhe jë, ajde se t'i bojnë, t'a gjenë bashkë, t'a gjenë bashkë, me popullin, va? Rus. Për me e sa popullin rus nuk e kena pas vlat, ne e pacim pas bab, përse në e koja ashtu nënen, që në e koja ashtu nënen, o e piki pa kujtove, që si vla se kena, ka të që ka pas lidhje me sërgjyshet ka gjenë Turqit, edhe i e, pra popullin vla, Turk, pse vënove me e gjetë ka shumë, përse ma kujtove ti që, qa mund të kenë bërë e gjëtë vogërë që, ja ke fut këtë për Bruno, e stuk nuk janë, popullin vla, Kuvajtjan! Kuvajtjane? He! Shtë një vlesën Kuvajtjane? Po, pasurijat bërë vla. A, bërë vla, vla prej pasurijet. Vla me testament, si me thamë. Ja, edhe, hajtë të një mojën. Populli vla... Ma fi gërmën e... I... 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 He... Ja, ti nge që ti të ija. Ka lidhe me Amerikën Latine? Bravo! Populli vla... I? I? E pra? E pra? Në mëse e gjete, ju afrove? E gjitha, për kanë shumë i janë e poshtë. I? Edhe dy të thuje, pos dhe. Ja, ja, ja. A jenë Amerikë Latine? Po. Për që nërë të Amerikë Latine? Ke prasysh Amerikë Latine? Meksikë. Bravo. Haroje Meksikë. Salvatore. Haroje? Peruja. Bravo, haroje? Guatemala, Haroje, Hondurasi, Haroje, dhe harro komplet Amerike Latine. Argentina, e ku dole vishet? S'kemi punë Amerike Latine fare. Atere ku vishet? Atere ku? Afro, shkati, Turqi ishe mirë.
Mirë Turqi. Tashti. Izrael më bur, Izrael. Bravo! Populli vllai Izraelit të mërë. Si gjetë, Bruno? Po se vetëm a... Vetëm ata i kemi vlezër, e? Ato i kemi. Gode, dole vlezër! Populli vllai Izraelit i ka dhënë një dekorat. Për ruajtjen e vlerave, sepse i kena pas shkëtu dikur, Izraelitët nga Holokausti. Pra, Holokausti? Holokausti. Po i kam pas shumë qef Gjermanët këto Izraelitët, vlezritan. Vlezrit tuj, he? Se kom shi i ka pas, a dy fakt. Edhe? Edhe dishëm t'i shkatronin, apo ja? Ta shti se qëfar merita, shka e Tirana. Pa. Që i kemi shpëtu ne Izraelitët në luftë dytë botënore, unë se di, pa e mori prap dekoratën. Pra ndaj, ju lutë motra e vlezër. Na thoni mësa ba një dekorat, mësa u thame për një dekorat. Mos jetë që gjohë për mu, më kërë për Brunën. Gjeni dekorat është djali mirë. është djali informuar. është informuar geografikisht për Amerikën Latine. Ma gjeni mërë një dekorat. O Ismet, dhe ikim kur kemi koncert në Kosovë, ikim bashkë dhe të themë nga bëjnë gati nga i dekorat. Bukur, aman, aporosit. Nuk du leks duha si gja du i dekorat, më vla. U thame për i dekorat. Pra na e mori Rama dhe i dekorat në Izrael. Ta shi, po e lami herë Rama. Qa ishte dje? Dje ishte një ditë në basë 7 Marsit. E 7 Marsit qa ishte? Dita që mësusët dhe t'i mësojmë popullin që t'nesmen është për nënat e tyre dhe motrat është gëzim. Është fest. është fest në Shqipëri, Ismet. Cila? 8 Marsi, pra. Po shtata? E mësusit që mëson... Po thuje, pra, festa mësusit? Pse ka ngellë 7 Marsi? Ani nga Korça se qa u bëme atë mësojnë toren. O, hapi mësojnë toren, Korçë, shumë. Korçë. Një Korçë. Ka fakte historike, sa dush i shkollat Shqipe janë hapë edhe në himarë që në shekullin e 14-15. Himarë ashe Grekut i smetë, mos e nga të thonë? Jo, himarë e Grekut në bashkëti, se da e kina tonin. E di. Time sigurit ka fut ditë mirë bushatin, barveshën e detin me Grek, dhe mi dhanë Grekve dhe himarën ti. E dhe jeri që t'i gjoj live e urë t'i gjoj gabim. E pra, ha, t'i gjoj në dhe i thu gabim. Pra dhe në Himar ka pas shkolla Shqipe, që shekullin e 14-15. Këte nga veri ju, Franciskan Priftrit, i kanë pas bërë që në shekullin e 13 shkolla Shqipe, na festojmë atë mësojnë tore. Në vitin 2001, Bruno i dashur, pa e 17 vjetëve, mu tek mua, ishte periuda kur nuk e merte kur shkudzimin me marë mikrofonin e me shku me utalë me këto, qa quen 18. Si quen 18? Politik White. Po. Dakor. E, unë atë kohë ishe i pari, mura, shkove dhe ja futa kotë. E, i thash politikanve, si që dini, i thash, para se mu hapë shkolla Shqipe në Korçë, me 38 ora hapë në Prizren shkolla Iliria. A, s'ka shkolla Iliria, ja futa kotë kërë. E, dhe i thash, kush duhet festohet, a, kjo, a, jo. Qa thanë Politik White tanë të ndëruaj, di që një vetë, rikujtim shkolla Iliria, dhe në atë kohë, ish kryetari i kuvendit Qipris. Servet dalëndyshja. Servet... Plumbi. Plumbi, bravo. Zëk për zëk, s'kam nga truza. S'ke fati, erdi pranvera. Si që dini me 38 orë një vit e gjysëm për para se t'hapin shkolla në Korçë, hapin prizren shkolla Iliria. Cila duhet festohet si datë? 7 muasi apo 38 orë? Kjo është që qeshi që mban diskutim. Mban diskutim. Atëherë, keni qenë në njërë në Kosovë? Kam qenë dy herë. Kam qenë dy herë. E keni vizituar shkollën Iliria? Po, kam vizituar. A duhet që edhe qeveria shqiptare të derdhin ndonjë fond për mirëmbajtjen e saj, sepse ka vlera historike, kulturore? Për monumentet që vërtet kanë vlera historike, duhet menduar jo vetëm nga qeveritë, por edhe nga vetë njerëzit. Kush duhet festohet si datë? 38 orë apo 7 marsi? Ajo do studio, nuk mund të jap dot mendimin me një herë. Ju keni qenë Kosovë? Dy janë, ndërro kam qenë, po, kam qenë. E keni vizituar shkollën? Po, e kam vizituar, kam natyrisht ndjej kënaqësi. Si shqiptar, ku në diskutova, të çdo gjë ka të bëjë me si me kulturën e popullit dhe popullit tim natyrisht është kënaqësi. A duhet edhe qeveria shqiptare të investojë sado pak për ruajtjen e këtyre vlerave muzeale,
është tjera të rëndësi e diçka. Është pa diskutueshme. Unë mendoj që po punua, do është punua mirë në këtë popull, për këtë popull, për arsimimin. Dekada të tëra, po mendoj se ka vënë akoma gjithmonë të fillohet. Jurova, me që jam dhe kryetari i Komisionit Arsimit, 7 marsi ka hyrë tashmë, dhe... Por me gjitha të me qenë se bëhet fjalë për data dhe për festa, mirë do ishe që dishin të dy datat, se ka dy festa në vend një, asë gjithë kegjes ka. Mirë është që të kujdesen për këto monumente, sepse në fundit janë monumentet kombit shqiptarë. Dhe është një monument të për i rallë, do të... Ky Prizrenit është i rallë, unë e kam parë me sytë e mi kur ishte rafshuar, dhe kur po fillon dhe të rindërtoj, dhe me të vërtet kam pas një trishtim shumë të madhë që se si ky muzej që përbën një akt të madhë të historisë shqiptare, ku jam lartë burat më të ndritur të kombit për të bërë një akt aq të fuqishëm si që ishtë lidhja Prizrenit. Qasim për shkollën i Liria. Ishtë për shkollën i Liria. Falenderoj shumë. Pa diskutim, ndjes pas se ka kenë edhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Arsimin. Personi ma kompetent për atë punë. E me gjithë atë, kryeministri u tregu gentil. Mori tepsi në dorë. Po? Se ti e din që tepsia i ka ngjerë kryeministri të është në dorë. Edhe e përdori për tabaka. Po? Edhe për qëras të mësus. Po duket që nuk i shkon. Nuk di ta mbaj tepsin e qërasjes. Po? Se mos e nga tronti, se tepsin tjetër di. Ja shkjeri kryeministri. E shkje. Nuk ka fej shkreti, s'ka punu në i herë kamarier, nuk din me e maj tepsin, me gota. E dënë pa gota e mani, bjen si gajve. Po, vu qiqi ka qenë shumë duket? Vukush? Kamarier. Vukush? Vu... Shu... Qi... Vukush e kishte? Qi... Qu... Vu... Qiqi, vu qiqi. A, atjer. Me gjithë atë, kryeministri, për 7 mars, bërë një gabim të ma. Ja. Po, lëndoj zemrat dhe shpirtrat e njerëzve që përjapi shpirtin punës për arsimin. Që i këputet shpirtin për arsimin. Për ata që i fëmijët e tyne i qojnë jashtë me studiu. Edhe pse vetë janë ministra arsimin Qipri. Në bani me qalin dita Nikollën. Janë shiveri kryeministri Rama për 7 mars. Kërkon falje. Falje, i shala pa të falin. Dhe nuk besoj se është e tepër, që unë sot ju kërkoj ndjes të gjithave ju dhe gjithë mësuzet Shqipërisë. Ndjes të thellë dhe të vërtet për faktin që unë dhe raca ime e politikanëve, sidomos e atyre që çdo të njëjtë zhvillojnë mësim në kuvendin e Shqipërisë, nuk ju ndihmojmë as pak në kryerjen e misionit tuaj thelbësor, që është jo vetëm të përgatisni njerëz të ditur, por të edukoni qytetarë të mirë. Vërën nuk e në në nësë parë. Por, akoma më keqë, ju pengojmë gjdo të ejnëte, regullisht. Regullisht. Në kryerën e misionit të uaj. Turm të vi, a bëhet mësusja mësuseve, se kja është mësusja mësuseve, se është ministja mësuseve, me qanë të fanë në dyrë. Zbaja punë. Pra, dhe Bruno, në data 7, kalëm të data... 8. A jo të nënta, e? Jo, do bëjmë pushimi e. Sakt, sot morë burë. Jo. Ke mahnit, je shumë i sakt. Gjithmonë. Fix, shumë i sakt. Nga data 7, kalëm të data 8. Që është festa, e? Ndërkomtare e gruas. Gruas kuj? Gruas është do bashkulli. Nuk ka festa e gruas, pa festa e grave. E grave. Në shumës. Se ti ke kujtu se alës vetë me gru stane. Jo, më bërë festa grave. Jo, jo. Dhe e ka për ardhin nga e ama Stalinit. Jo. Jo. Nga e ama kuj?
Natolika Kastrioti. Jo, jo, e shkruaj një shoqja ime në Facebook edhe thot: "Është dita ndërkombëtare e graveve. Në fakt fillimisht u planifikua me datë 6 mars, po me që grua si duhen 2 ditë për të bërë gati, u shty me 8 mars top." Sa ishte planifikuar për 6, i thanin, me datë 6 kena fest, kena... po e sa të bëhem gati. Tak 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 tak. Çoj data 8. Shumë e bukur, fantastike, pra me 8 mars i dita grave që ka për ardhjen nga një ngjarje e rëndë në fakt. E ndodhur në Amerikë. E diti që edhe një maj që a fest, si fest komuniste, për Amerikën të vjen, tamam, tamam. Jo, nuk e di që e kemi pas import këtë punë. Nga Amerika është një maj. Pa tjetër që nga Amerika, si dija së këtë ti, një maj i kush. Në kështë në brebi, ka herë Amerika të vjen edhe plehera. Nëjse, edhe Bruno, që të ushti, ne bëm një eksperiment, dolem edhe i pytëm njerëzit a din gja për 8 mars, në tham, i gatërëm. Sam si që dini, dhe më thonë, 8 mars i vjen me që ka pas datë linë nana Salinit. E a duhet të festojmë të ashti, apo pse nuk është nana Rooseveltit, se Roosevelti me Stalinin atë kohë, një anin Amerikë tjetër në bëse. Qa thonë shqiptarët, si e din shqiptarët 8 marsin, le ta shofim bashkë. Si që dini, 8 marsi është dita e lindjes së nënës së Stalinit. Pse duhet festohet kjo fest? Jo, neve nuk duhet të festojmë, neve duhet të protestojmë në fakt për të drejta tona. A di kush është origjina 8 marsi? Origjina? Po. Origjina është festa e nënës. Po, po, si ka lindur kjo fest? A, nuk e ditë. Si që dini, 8 marsi është dita e lindjes së nënës së Stalinit. Pse mos ishte për shembull dita e lindjes së nënës së Rooseveltit? Pse? Për Rusë, në base kemi pasur në bashkëpunim me Rusë të atyre. Roosevelt është, e ishë president? Ha, i Amerikës. Pa. Po, ata janë, në base janë zotët për festa. Si me në vëndërë? Në base. 8 marsi është ditë e nënove. Po, po, në fakt në këtë ditë ka lindur nëna e Stalinit. Si me ndonë ty, pëse du të festojmë këtë fest? Nuk e ti. Po, pëse mos ishte për shëmbull lindja nënës e Rooseveltit, ishë presidentit Amerikës? Nuk e. Si që dini, 8 marsi është dita e lindjes së nënës së Stalinit. Pse du të festojt kjo fest? Se kom t'i valla, me të ndërë. Pse du të festojme, si me ndonë, pse du të festojme? Po pa, festa gruës, pa gruë nuk e jetë. Për dhe festojme. Ja ka originën 8 marsi? Jo, jo. Ja ta temon, është dita e lindjes së nënës së Stalinit. Edhe pse du të festojme kjo fest, si me ndonë? Këti? E festojme sepse ka ngrinur si... Si ritual, si këtë ditë. Po pse të mos e festoni për shembull po të ishte dita e lindjes së nënës së Rooseveltit, një datë tjetër? Atë nuk e di. Zanafillën e 8 marsit e diti? Kë? Zanafillën. Origjina. Origjina, sa di. Nga Saujani është. Nga Kopçë. Ca se din, ca bëjnë sigur e din. Ca bëjnë sigur se din. Për 8 mars edhe kryeministri ynë i dashur i lavdishëm, shumë i dashur me gratë. Me gratë? Po. E kuptova. Me femra. Dashur. Ka nxjerr një foto me të gjitha, me një pjesë të kabinetit ministror. E diti që ne kemi më shumë femra në kabinet se sa meshkuj, e? Jo, gjë e mirë kjo. Pse? Se që në me dhe përgjithë. E zbusin kryeministrin. Si... Më falë pak... Ma përkëse pa këte e zbusin? Si e zbusin? Për gjithmonë, njerëzit e fuqishën ka nevoj. Do dhe në këtu që kryeministri është i fort. Dhe ata e zbusin. Te posuti. E kisha kuptimin për tjetëri se. Kërë kisha, Bruno? Kërë kishe, moj Bruno? Jo, fakt, një burë shteti gjithmon kërësohet nga femrat. Zbutek. Qa për e fëll? I bën qefi komunitetit evropiani, cili thot, keni sa më shumë femra, thot. Për që shmizi ka kemë zbutin e temë, që da nga tronë? Mas ta futë për ujra njëse. Kriministi, gjatë këtyre periudhë, nuk ka në e kotë, ka dalë kamjallë dhe pemë, edhe kryeministi, se ka filloj aksioni mjellës pëmve, edhe kryeministi ka dalju me mjellë pëm. Ka si kryeministi mi mjellë pëm. Ka si pa kryeministi duke mjellë pëm. Ja, shive. Teshti, më moja të regjia, shikojeni.
Këky ministri im, për gjithë ju që po na ndiqni, nëse ndonjëherë në jetën tuaj ju ka taku me kap lopat me dorë, e shifni që vetë se njashtu lopata nuk kapen. Shikojeni me kujdes gjithë ju që po na ndiqni në ekran. Lopata kapet në mënyrë para punës vetëm nëse e sallaks. Po kryeministri nuk ka... Tashti, aja ash sallaks, ash me të majten, si regull, po jo sallaks në përdorimin e dorës e të kamës. Ose të pakte nuk e dim këtë fakt. Por edhe nëse do ishte sallaks, nuk kapet lopata. Kjo të regon që kryeministri nuk ka kap në herë lopat me dorë. Si që nuk ishte kap në herë. Tabaka me dorë, tepsi me dorë, dhe shira, tepsia në dorë komplet. Si që nuk ishte kap në herë tepsi me dorë, atë lopat nuk ka kap në herë me dorë. Po aja është foto vetëm për me dalë fotografi, për me tregu që po mjaltem. Se gjithë ju që e kini prek njëtë vetë me lopatën me dorë, e dini që lopata nuk kapet ashtu. Kështu që kja është një foto e rrenë, një foto mashtrim. Vetëm për me të urgu ju që po përnojë. Zoja zotri, falendrojmë sponsorit tonë Apkom që për të mundur analizimin e shkëndakës. Do shkëputemi për 30 sekonda publicitet dhe do të kthehemi me një ftuar. Me një ftuar. Që është... Që politikën e një fëmijë. Që është antikomunist. Mos ju vinë keqë unë antikomunistat i du. Të mbërtetën, e? 30 sekonda publicitet. Falenderojm Apkom.